neves në lënkesh Amerika. Jo, nuk në ka lënkesh. Jo, ideja është që në konceptin dhe filozofin e Kosovarit të rëndom të është që për ne kujdeset Amerika. Po, është kjo logik e një qytetarit të rëndom të që u përqafuan nga delegacioni Kosovës? Mungesa pronësis në proces. Shiko, ne në vitin 98, 97, 98, ne na është ofruar të nënshkruanim autonomin brenda Serbisë. Jo një herë, shumë herë, dhe kemi refuzuar. Në ka, ky propozim ka qeni Amerikës, ne me Amerikën jemi marë një vjetë e sa për të bindë që duhet avancu deri të faza e një fazë, dhe më thonë deri të një fazë transitore, në të cilën do të nëhapet mundësia për vetëvendosje. Thonë, ky ka qenë pozicioni jo negociator dhe kemi qenë shumë aktiv, profesor Agani, unë, doktor Rugova, kemi qenë shumë aktiv në këtë drejtim. Më thonë, natyrisht që kemi pas besim në Amerikë, por ajo e njëta Amerikë të ka thonë, nëse ti e pranon autonominë, jam okej me ty. Po se pranum, autonominë atër është dashë diçka tjetër, është dashë një projekt tjetër. Edhe tash, është ka mundur të thotë, kjo së nga mjefton neve, nuk nga krymë punë. Më thonë, të merëmi me këtë paketë, e cila ka elementet e cila tashme janë pjese procesit Berlinit, puna hekurullës, a puna rrugve, nuk janë qështje të reja. Përveç u imani. O shumë mirë që po hynë edhe Amerika në këtë punë, po këtojnë të pa mjaftushme.